Borxhi në Bashkinë e Malësisë së Madhe mbi 51% i deklaruar pak ditë më parë nga Ministria e Financave janë detyrime të prapambetura që u takojnë disa ministrive. Janë fonde që kanë të bëjnë me investimet me fondet e ministrive të cilat akoma nuk ja kanë kaluar Bashkisë. Sipas drejtorit të financave të kësaj bashkie, Altin Rrukaj, detyrimet e Bashkisë janë 14.2%, ndërsa 38% u përkasin ministrive dhe kryesisht për investimet që janë bërë dhe po bëhen për ujësielsat e Koplikut dhe Bajzës. Stoku real I detyrimeve të Bashkisë Malësie Male, duke përfshirë investimet trevjeçare që na kanë raportuar Ministrit të Financave për 12 muajin e vitit 2021, është 14.42% reali. Stoku I cili I referohet Ministria e Financave, që përbohet nga 51.83%, përfshin detyrimet që janë ndaj investimeve nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, Agjencia Kombëtare e Ujësielës Kanalizimeve. Dhe stoku I këtyre detyrimeve përbën 38% të detyrimeve të bashkisë, por janë detyrime që nuk janë realisht tona, pasi ato janë me financim të ministrisë, pra buxhetit të shtetit, dhe ne jemi pritur të akordimit të fondeve për të bërë likuidimin e këtyre investimeve. Rrukaj tha se kontratat janë disa vjeçare, ndaj edhe pagesat ruajnë fazat e kontratës dhe në fund rakordimet bëhen të përpikta. Vetëm ndaj firma provizionale kanalizimi shkon diku tek 233 milion lekëra. Dhe kjo është pjesa e 38% në raport me buxhetin ton faktik. Periudha e likuidimit është deri në 4 vjet. Pra, dhe firmat janë para përgatitur për një situatë tillë. Dhe ne sapo ato të na çelin fondet sigurisht do bëjmë likuidimet, por nuk ka lidhje me buxhetin ton faktik dhe me shpenzimet dhe realizimin e buxhetit ton. Rrukaj tha se edhe detyrimi I prapambetur prej 14% që bashkia duhet të përballojë me fondet e saj është I detajuar sipas programit të punës për të likuiduar dhe në fund bën raportimet me thesarin.